Kryeministri Ed Rama i akordon medaljen për mirënjohje publike liderit historik të socialistëve Fatos Nano. Prej disa ditësh ish kryeministri ndodhet i shtruar në spital në gjendje të rënd. Në motivacionin e firmosur nga kreu i qeverisë shkruhet se medalja e mirënjohjes i jepet për kontributin në ndërtimin e shtetit kushtetues dhe demokratik. Kryeministri vlerëson tek paraartsi i tij frymën liberale në drejtimin e vendit edhe në momente të vështira të jetës politike dhe asaj personale. Rama i kërkon qytetarve që të luten për jetën e Nanose dhe gjithçka të mirë i dha vëndit dhe shoqërisë gjatë karrierës së vështirë si kryeministër dhe kryetar i socialistëve.